të ngjenin e kursimit, dikush e ka kuptuar se ne do ta vazhdojmë këtë raport. Dikush apo nuk e kanë lejuar të urojë 8 prillin, festën e Romëve, pasi e konsideroi një ditë proteste. Pjesëtarët e komunitetit rom në Lezhja kanë ndërprer fjalën kreu të bashkisë Viktor Tushaj gjatë një aktiviteti në kuadër të festës së tyre, duke i kërkuar atij që të mbajë premtimet e dhëna karshi këtij komuniteti. Romët i kanë kërkuar Tushaj që të jetë zëri i tyre dhe të gjejë zgjidhje për rikthimin e energjisë elektrike e cila u mungon prej një muaj. Përfaqësuesit e komunitetit rom kanë bërë një tablo të situatës tyre ekonomike. Ne nuk do të dorëzohemi. Ne do dalim edhe shesh nëse energjia elektrike nuk kthehet komunitetit ton. Kjo nuk ofes për ne, asgjë. Sepse kemi njerëz duke vdekur në shtëpitë tona dhe shteti nuk ka përgjigjet. Ndodhesh në një ditë që për ne do të ishte një gëzim i madh. Fatikisht, tanta familje këtu janë pa drita. Edhe kësaj radhe sërish nuk kanë munguar premtimet e kryebashkiakut të Lezhës karshi këtij komuniteti. Në këtë ditë unë marr përsipër që të intensifikoj komunikimin me drejtorin e përgjithshëm të OSSH-s, me ministrin e mirëqenies sociale për të gjetur mundësi të futjes në skemën e nimës ekonomike më tepër fond për të përballuar faturat e vjetra. Me dhjetra familje rome në Lezhë po protestojnë prej ditësh para bashkisë së këtij qyteti për shkak se u është ndërprerë energjia elektrike pasi rezultojnë debitorë.